Ju njohim me edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Gjukata themelore penale e Shkupit dënon me 3 vjet e 6 muaj ish ministrin e transportit dhe lidhjeve Mile Janakieski. Vendimi vjen në kuadër të rastit Toplik. Krahasti është dënuar Tome Gjurgjilov me 3 vjet burg dhe Dimitar Dimovski, Maria Taseva, Dimitar Gajqevi dhe Vesna Tomčeska me 2 vjet burg me kusht në rast se në 5 vite të arshme nuk e përsërit veprën penale. Kryeministri i Maqedonisë së Veriut, Dimitar Kovačevski, takon ambasadorët e vendeve të Bashkimit Evropian dhe u kujton të mbajnë përgjegjësi për të rikthyer në normalitet integrimin e Ballkanit. Këto janë kora të papërshtatshme dhe ne të gjithë mbajnë përgjegjësinë për të përfunduar shpejt marrëveshjen dhe për të lejuar normalitet në procesin e integrimit në BE, shtoi kryeministri. Për Maqedoninë e Veriut, procesi i vonuar i integrimit në Bashkimin Evropian është i burim i cënueshmërisë sistematike, efektet e të cilit përhapen në të gjithë rajonin, ndërsa aktorët keqdashës e shfrytëzojnë lehtësisht dhe me shkathësi. 56 milion denar do të shpërndajë Ministria e Ekonomisë e Maqedonisë së Veriut në ndihmë të sipërmarrjeve të vogla dhe të mesme. Përmes një konference për shtyp, ministri ekonomist tha se përmes saj synohet të mbështetet industria përpunuese. Ndihma është e ndarë në dy pjesë. E para është për kompanitë mikro dhe të vogla. Me këtë mas do të ndihmojmë mbi 250 kompani të vendit tonë, të cilët kanë nevojë që të bëjnë investime të tilla. Dhe e dyta është mbështetja për zejtarinë. Në përputhje me thirrjen publike për subvencionimin e zejtarisë, do të bashkëfinansojmë 40% të shpenzimeve dhe jo më shumë se 100.000 denar, apo do të ishte Kreshnik Bekteshi. Rajoni. Shqipëria përcakton çmim me referencë për miellin, orizin, vajin dhe sheqerin. Ministri i Financave Dilina Ibrahima njoftoi arritjen e marrëveshjes për marzhet e fitimit. Bordi i monitorimit vendosi të mbajë në kontroll 4 produktet kryesore: miellin, orizin, vajin dhe sheqerin. Kemi kujdesur që të përcaktojmë pikërisht formulën për përcaktimin e çmimeve dhe të marzheve që tregtarët duhet të aplikojnë në çmimet e tregtimit me shumicë dhe në pakicë. Sipas saj, e njëjta metodologji do të përdoret edhe për inputet bujqësore. Importuesit e këtyre produkteve të nevojshme në bujqësi do të jenë pjesë e garancisë sovrane. Ndërkohë që jemi në diskutime për të aplikuar të njëjtën metodologji dhe për inputet bujqësore. Gjithashtu në diskutimet që kemi pasur në mbledhjet e bordit, kemi diskutuar edhe për garancinë sovrane që qeveria do t'i ofrojë të gjithë produkteve, të gjithë importuesve dhe tregtarëve të produkteve me qëllim për të garantuar furnizimin për një periudhë minimale për 3 muaj. Për qeverinë shqiptare për vitin 2021, rritja ishte 4.76% në krahasim me vitin 2019, i cili ishte një vit me ecuri normale. Krahasaj qeveria vlerëson se ka patur ulje të papunësisë. Pritet që edhe procesi fiskalizimit të mbyllet në 6 muajt e parë të vitit 2022. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë konfirmoi rritjen e çmimeve gjatë vitit 2022. Shkak sipas tij është lufta në Ukrainë dhe sanksionet e vendosura ndaj Rusisë. Në konferencë për mediat, Gen Seiko tha se autoritetet duhet të ushtrojnë ndërhyrje të përkohshme në politikat fiskale, por duke mos e kthyer në rritje të borxhit publik. Së pari, politikat ekonomike duhet të mbrojnë nga pasojat e goditjes, shtresat më në nevojë të shoqërisë dhe segmentet më të brishta të ekonomisë. Ky objektiv duhet përmbushet nëpërmjet një ndërhyrje të përkohshme dhe të kujdesshme të politikës fiskale, e cila në çdo rast duhet synojë në maksimumin e mundshëm të mos përkthehet në rritje të borxhit publik. Seiko tha se Shqipëria dhe rajoni po përballen me një rritje të çmimeve, pasi si ekonomitë e vogla dhe të hapura nuk mund të shpëtonin nga ky efekt që po përhapet në të gjithë botën. Guvernatori paralajmëron operatorët e sistemit privat të marrin masa dhe biznesi të rrisë vëmendjen ndaj kostove operacionale. Biznesi shqiptar duhet të rrisë vëmendjen ndaj kostove operacionale në përgjithësi dhe eficiencës së energjisë në veçanti. Sipas Seikos, rritja gjatë muajit kaluar e normës bazë të interesit sinjalizon vullnetin e Bankës së Shqipërisë për të ruajtur stabilitetin e çmimeve në vend. Rikalibrimi i qëndrimit të politikës monetare synon të minimizojë pasojat që goditja e çmimeve do të ketë mbi koston e jetesës, mbi kursin e këmbimit dhe mbi shëndetin e sektorit bankar në afatin e mesëm dhe të gjatë, deklaroi Gen Seiko. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.